Pra do të shkojmë në Korçë për të parë edhe atje se si po premtohet sot dita e Bajramit të madh. Kam Xhensil Shkëmbin në këtë lidhje të drejtpërdrejtë. Xhensil, mirëmëngjes. Mesazhet e përcjella sot si ka nisur kjo ditë Bajramit në Korçë? Mirëmëngjes, gëzuar edhe për ju. Është mbajtur edhe ditën e sotme në xhamin Ilias Biri Mirahori në sheshin në qytetin e Korçës. Falja e Fitër Bajramit ka qenë myftiu i myftinisë së Korçës, Ledian Sikalleshi, ai i cili ka predikuar, ai i cili ka uruar besimtarët muslimanë dhe ka dhënë mesazhin e paqes, të dashurisë, të begatisë, të harmonisë fetare, por edhe për të ruajtur të gjithë urdhëresat islamike muslimane për 365 ditë të vitit. Jo vetëm për gjatë muajit të cilët lam pas, muaj i sakrificës, muaj i agjërimit, muaj i Ramazanit, ndërkohë që ditën e djeshme disa prej besimtarve musliman, të cilët nuk u paraqitën me emër, kërkuan që të ngeleshin dhurues pa emër, kanë dhuruar sadaka, ndryshe kanë bërë mëvirësi për besimtarët musliman, por jo vetëm pa i ndar ata sipas besimeve, kryesisht për familjet e varfra kanë dhuruar ndihma ekonomike, pako ushqimore dhe jo vetëm, ndërkohë që patjetër që përpara faljes së sotme, ashtu siç e kërkon edhe besimi musliman, kryhet larja e trupit, vishen rrobat më të mira, merret një hurma, konsumohet një hurma përpara daljes nga shtëpia, shkohet në këmbë në xhami, ndërkohë që në 06:45 minuta atëherë kur ka lindur edhe dielli, ka nisur falja e Fitër Bajramit, ndërkohë që më pas besimtarët kanë uruar njëri tjetrin për një vit sa më të bekat, për një muaj sa më të bekat, e për të patur dashuri fetare, dashuri të vërtet, dashuri vlezërore midis njëri tjetrit. Falenderoj, Xhensil. Nga Korçë.